Përshëndetje të dashur teleshikues kudo ku jeni dhe mirë se vini në edicionin e radhës të Origjina Show. Jemi këtu në Stuttgart të Gjermanisë për të sjellë tek ju biseda interesante me bashkëdhetar, personazhe të suksesshëm, të mirë të integruar në jetën gjermane. Bili edhe në instanca të rëndësishme të jetës këtu në Gjermani. Siç e kemi edhe mysafirin e sotëm, Agim Isenin. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem mysafir juaj edhe spori kisha dëshirë t'ju uroj suksese për misionin. Faleminderit. Është me të vërtet I qëllun, ka mungu, por shpresoj që edhe pjesa e Baden-Württembergit ose në përgjithësi Gjermanisë ta ketë një mision tillë që të prezanton kuadra. Tash jemi pothuajse në gjitha sferat e jetës të suksesshëm, si në shkencë, në arsim, në kulturë, në sport. Këtë muaj të fundit jemi përqendruar këtu në Gjermani dhe me sa po shoh këtu do të rrim mjaft gjatë, jo 2 vjet, sepse se shoh edhe arsenalin e bashkëdhetarëve tanë, janë edhe në shumicë, por edhe shumë mirë të integruar, duke marrë parasysh edhe rastin tuaj. Atëherë për të gjithë shikuesit që na ndjekin në këtë momente, do të shpalosim pak a shumë profilin tuaj, nga jeni me origjinë, që sa vite jeni këtu në Gjermani? Po, unë jam lindur në një fshat afër Gjakovës, quhet fshati Molliç. Okej. Komuna Gjakovës, është në brezin kufitar me Shqipërinë. Kam marrë në vitet spari para luftën në vitin 1998, kam fillu një kurs të gjermanishtes kur ka përfundu lufta. Tani vendosa me u kthy atje për studime, se ishte edhe problemi I statusit, nuk ishte shumë mirë I definuar, mungesë dokumentash. Fillova tani studimet në Prishtinë, pas 3 semestra kam aplikuar në Universitetin e Tübingenit dhe mora një vend aty dhe tani kam marrë si student. Pra, për të gjithë shikuesit aktualisht, ju jeni menaxher I integrimit këtu në Gjermani. Jeni në një post shumë të rëndësishëm, në një post, do thoj edhe delikat në të njëjtën kohë, ku jo vetëm shqiptarët, por edhe shumë emigrant nga bota e tretë, nga vendet e treta e kështu me radhë, kanë destinacion Gjermaninë për të jetuar, për të punuar edhe për të integruar. Ne do të flasim për këtë kapitull pak më vonë, për aktivitetin tënd, karrierën tënde, deri sa të shpalosim pak a shumë edhe lidhjen tënde që ruan akoma me Kosovën. Ekziston dikush I familjes tënde atje apo gjithë jeni këtu? Familja e ngushtë. Okej. Po flas tash kam vetëm pe prindve nanën, vllau dhe motra janë këtu në München, kurse unë jetoj me bashkëshortën këtu në Tübingen dhe me fëmijë, kurse axhallarët I kemi atje. Dhe sikur gjithë kemi kështu lidhjen shpirtërore, pavarësisht është gjua gjitha vendi që na lidh dhe duhet gjithmonë të shkojmë, të çojmë fëmijën, të lidhim edhe me gjuhën emocionalisht me vendin, sikur I kem pas, kështu brez pas brezi, ta lojmë edhe na ashtu që na kanë edukuar. Natyrisht pra është një shkëputje momentale fizike, por jo edhe shpirtërore, jo edhe mentale, do të thoja, se komplet edhe përkushtimi, do të thoja dhe interesimi I bashkëdhetarëve kanë vendlindjen, kanë Kosovën. Ashtu është, edhe pse na të integruar ashtu mirë këto, na shpirtërisht gjithmonë jemi të lidhur me vendin, edhe shkojmë, vizitojmë, është kënaqësi gjithmonë në një farë qetësie shpirtërore. Pra, Kosova është një qetësi shpirtërore për Agimin, po Gjermania çfarë është në të vërtetë për Agimin? Po dhe këto është një, ta thujmë tash, jemi të integruar, është një farë kënaqësi edhe këto. Pse zgjodhët këtë shtet për të ardhur, për të studiuar, për të integruar, për të ndërtuar të ardhmen?
ishte i vetmi në listën tënde, apo kishte edhe alternativat të tjera? Ka pas edhe alternativa tjera, po për shkak pse Gjermania ka qenë se unë kisha prindin këtu. Ka orë në vitet e 70-ta si punëtor, edhe ju e dini si që kanë qenë përpara këto gjenerata parë që kanë orë në Gjermani për me punu, me dhonat kontributin për minimu familjes, kanë lonë familjen atje, kanë punu çdo gjë kanë sakrifikuar shumë për vendin e vet. Me kalimin e kohës, na kemi jetu atje. Baba ka jetu vetëm këtu, një kohë gjatë. Me kalimin e kohës, dikur unë nuk kam ardhur me atë sistemin e bashkimit familjar në atë kohë, ka ardhur vetëm vllau me nonën, kurse ne tjerët nuk patëm ardhur, pse ka qenë ideologjia atëherë që ne të jetojmë atje, të shkollohemi atje. Tjetë dikush atje, të mos po shpërngullim lufta e boni ato të veten, na goditi aq fort sa na pa tjetër dikur o desh me gjetë veten dikon, edhe ishte dikur ajo lidhja tani me Gjermanin, konkurova këto, fillova ta mësoj gjuhën, dhe më tërhekja atë shumë, ma në fund erdha, fillova studimet në Tübingen, përfundova në magjistraturë, marrëdhënie ndërkombëtare dhe gjuhën gjermane, dhe tani fillova punën dhe shumë bukur, ku të parët tanë të viteve 70-ta e më pas kanë qenë gjenerata të sakrificave të mëdhaja që kanë ardhur fillimisht vetë, kanë jetuar vetë, por familjen e kanë lënë në Kosovë. Ishte kjo një plus për Kosovën? Apo mendon atëherë, në kohën, gjithmonë atëherë, duke krahasuar tani me gjeneratën tënde, me gjeneratën tonë që çdo kush që vjen pas 2 vjetëve pretendon të sjellë edhe familjen, fëmijët, të integroj këtu. Po ka pas, nëse e përshkruajmë atëherë, me tash është një ndryshim. Gjenerata e parë e ka pas pikë synim që të vjen, punon e të kontribon. Mirë po ta ruaj familjen atje. Ta ruaj, duke ruajt familjen, mos ta tërheq, ta ruaj Kosovën. Në atë aspekt. Po. Kurse tash gjeneratat e tjera është pak më ndryshe, nuk po munden me gjetë tash po lypet integrimi, po është jeta pak më me sfida, dhe nuk është më tash si përpara, ka ndryshu pak sistemi. Interesat e njerëzve. Po është rrit edhe numri bashkëdhetarëve këtu, dhe njerëzit po kërkojnë që ta kenë rrethin më të ngushtë edhe këtu, që të jetojnë e të jenë pak më akomodst, mos të jenë vetmushëm, sikur përpara. Përpara ka qenë ideologjia, të jetojmë një kohë të shkurt, po të kthehem. Tash nuk ka më ashtu kohë të shkurt apo të gjatë, nëse akomodohesh një herë. Agim, kam histori të ndryshme të mërgjimtarëve tanë kudo në përbot në lëvizjet e mia. Kam uruar shqiptarët e cilët kanë ble trualle, kanë ndërtuar shtëpitë e tyre të zëmë në Amerikë apo në Kanada, ku kanë vajtur, po edhe në Gjermani, jam gëzuar faktit si një arritje tek e fundit që një shqiptar blen një shtëpi, ndërton një shtëpi të bukur për vete dhe familjen e tij në Gjermani. Ndërsa një mërgjimtari më shuar më thot mos na uro, thot se nuk është arritje, kjo është shkuputje ndaj trungut. Sa është e vërtet në këtë pezëm të këtij mërgjimtari? Po tash me shiqu në aspektin kombëtar, sigurisht se të dham kjo. Po tash kemi fillu, sidomos jeta mas lufte është individualizu. Si në Kosovë, po flas edhe në aspektin e Bashkimit Evropian. Njerëzit po kanë dëshirë të jetojnë ashtu siç kanë dëshirë. Edhe është më shumë e quaj kjo jeta individuale, njerëzit po marrin vendime ashtu siç po kanë dëshirë, edhe nuk është edhe e dëmshme në aspektin tash financiar, sigurisht se po ku ti jesh financiarisht mirë dhe të arritish nuk është e dëmshme. Tash kur të kthehesh në aspektin kombëtar, sigurisht se humb tash pak është pjesa e madhe që
po fillon deri unë e quaj pak si edhe integrim, po tefjet po shkon pak edhe në drejtim të asimilimit, se dikur gjenerat pas gjenerate gjuha është kryesorja që dikur fillon edhe me u zhduk. Pra, jemi duke drejtuar sa ma shumë të akomoduar atë anën pak më të ndjeshme të medaljes, që në të janë të grumbulluara ndoshta më tepër meratçet, emocionet, preokupimet tona më kolektive apo kombëtare, sepse jemi popull i vogël. Nëse të gjithë kemi një destinacion perspektive, gjeneratat e sotme, për shembull Gjermaninë apo dhe vende të tjera të perëndimit, kush do të ngelet në Kosovë. Dhe pastaj lindet edhe pyetja, çfarë ta merr mendja djali jot për shembull nesër, i cili është lindur këtu, shkollohet këtu, ta merr mendja që do kthehet në Kosovë për të jetuar? Shumë e vështirë. Do të jetë shumë e vështirë. Unë e kam një shprehje, them që çdo gjë lidhet me edukatën. Nëse ti edukon mirë, mos u frego. Sa ashtu edukumna. Ne u edukum atje, kemi ardhur këtu, ne ruajmë vlerën, ne ruajmë vlerat që i kemi. Po megjithatë, edhe pjesa e bashkëdhetarëve tonë këtu, ne dim që kemi pak problem në aspektin shtetënor përmes ambasada o konzulata që nuk ka organizime, nuk ka mësim të organizuar në aspektin shtetënor. Mirë po bashkëdhetarët janë shumë të edukuar mirë, një pjesë e madhe, apo një pjesë e madhe, e ruajnë me xhelozi, po mundohen që ta ruajnë, të ruajnë vlerat. Edhe është shumë rëndësi kjo. E kjo është shumë mirë që të përcjellet në gjeneratat që i kemi, sidomos të fëmija, që ne t'i edukojmë që cilat janë vlerat tona, t'i ruajmë. Edhe me xhelozi nuk është keq. Ata që ka ki, me ruajt është shumë rëndësi. Sa do i zhvilluar dhe ti është traditat e vlerat dush me rujt. Unë është me marrim shembull Japanët. Po. Populli japonez janë shumë të zhvilluar, po janë shumë konservativ. Ata ruajnë shumë vlerat e veta. Kanë dëshirë për shembull që shumë gjona t'i kryjnë, t'i bojnë vetëm çka janë mrena për mrena Japonisë. Duke qenë në këtë pozicion edhe si ekspert i kësaj çështje, çfarë ta merr mendja shqiptarët në përgjithësi janë konservativ në proceset e integrimit? Jo, nuk janë. Nuk janë, sikur disa nacione tjera, nuk janë. Sidomos kohëve të fundit, kështu e ruajnë, kanë dëshirë, po në aspektin konservativ është nuk muna me thonë. Nuk janë në dy pjesë. Për shembull, ka familje që ka dëshirë që fëmia patjetër me folë shqip në shtëpi. Po ka disa që janë më lojalë. Apo kupton, edhe nuk e kanë atë pjesën e kështu radikale që duhet patjetër. Përpara gjeneratat e vjetra kanë qenë më ndryshe, na jena pak më të avancuar, më të ekuilibruar, po mundohem, më lojal. Po mundohem pak kështu me edukat që t'i ruajmë, që duhet me ruajt. Po sa kena sukses t'ja lojmë kohës. Ama është kënaqësi që të punojnë e t'i ruajnë. Për shembull, djali jot, ke qef të marrë një shqiptare apo një gjermane? Po, qefi është diçka tjetër. Dëshira është gjithmonë një term tjetër. Tash... Po rrethonat ku rriten, ku edikohen... Sigurisht se na tash po bëhem pjesë e Bashkimit Evropian, në të ardhmen dhe ne do të bëhem pjesë e familjes evropiane. A do të ecë, as do të ecë, dhe nuk e dim. T'ja lojmë kohës, po punohet ashtu, tash jemi në Kosova ka fillu, tash është modernizuar dhe të hapur, është zhvilluar, është ka çdo gjë është zhvilluar, po nuk do të më kishte pengu kështu se do të kisha reagu aq arsh për diçka, po nëse kish pas dëshirë, edhe unë do ta kisha akceptu. Okej. Do bëjmë... Ama me dëshirë... Atëherë, me dëshirë në këtë momente do të shikojmë ata të cilët kontribuojnë në marrëvajtjen e Origjina Show, janë partnerët tanë afaristë. Do bëjmë një shkëputje dhe do rikthehemi në pjesën e dytë të bisedës sonë. Ti ndjekim së bashku.
Dëgjoni rahatin e vërtet me kondicionerët inverterët të serisë Gentle Cool, tani me zbritje të jashtëzakonshme. Mos e lini këtë mundësi t'ju ikë. Vizitoni dyqanet tona në Pejë dhe në Prishtinë. Porosisni tani online. Mbajini shtëpinë tuaj të freskët gjatë verës dhe të ngrohtë në dimër. Bruno është zgjedhja ideale për ju. Adheu në zemër natyrisht është të çdo margjimtar kudo në përbot. Formati më i ri televizionit TVR, Adheu në zemër ka për qëllim që t'ju ofroj pikërisht fëmijëve të margjimtarëve tanë të moshës 6 deri në 12 vjeç një hapësirë televizive për të shpalosur talentin e tyre në fushën e recitimit. Pra yjet e recitimit nga diaspora. Të gjithë ju të nderuar prindër që keni pikasur talent tek fëmijët tuaj në fushën e recitimit, ose vetë ju dëshironin që fëmijët tuaj të jenë personazhe në këtë format televiziv, atëherë mund të aplikoni në faqen tonë në Facebook Televizioni TVR. Dërgoni aty të dhënat tuaja si emri, mbiemri, një numër kontakti dhe gjithashtu edhe një video të kandidatit apo kandidates me një recitim të një vjershe. Vjershat apo poezitë duhet të jenë me përmbajtje për Adheun. Ju mirëpresim. Kantier Gjigan. Angazhim dhe përgjegjësi. Qindra shqiptar të punësuar në këtë kompani. Reka Kompani, me pronar vëllezërit Reka, lider në fushën e ndërtimit në Belgjik. Ja pas hapësirës publicitare, rikthehemi në studio për të zhvilluar bisedën tonë me të ftuarin Agim Isenin. I nderuar Agim, tani do të ndalemi tek përditshmëria juaj, angazhimi juaj në një dikaster i cili në fakt është tetë i rëndësishëm, ka të bëjë me ëndrrën e shumëkujt për të ndërtuar një të ardhme në këtë vend. Pyetja e parë që dëshiroj t'ju bëj në sensin profesional ka të bëjë me këtë. Si do ta imagjinoni Gjermaninë pa të huaj? Shumë vështirë. Pa mendu shumë vështirë, edhe pse ne jemi shumë të mbarëm prej politikës aktuale, globale. Ka qenë një kohë me përshkru, unë nuk jam shumë gjatë në aspektin punës në administratë, sa i përket integrimit hujëve këtu në Gjermani. Kam qenë spare njëherë, 2 vite kam punu në Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme në repartin e quhet Bundesamti në Gjermani në BAMF, në procedurë të azilit dhe në një projekt për rregullore, dhe tani kam kalu në integrim. Të më thonë, jetë në pjesën e landit këto që quhet në Landracamt. Është shumë vështirë. Gjermania ka hala porun dhe ka pjesën e industriale, ka pjesën e shtresës së mesme, që ka nevojë shumë për të hujë. Po pse ndodhen atëherë këto oscilacione, do më thënë që i kanë target kryesisht emigracionin? Ndoshta edhe partitë politike këtu në fushatat e tyre elektorale përfitojnë dhe në politikat e tyre marrin votat, pikërisht duke i patur goditje këtë target apo këtë kontingent të domosdoshëm ndoshta për jetën gjermane. Ndodhin dridhje të shumta, nga një herë sa thuhet për shembull që Gjermania lehtësoi bashkimet familjare, tani vjen një qeveri tjetër dhe thotë jo, nuk do ketë më bashkime familjare, ndryshojnë domethënë predispozitat. Si ma shpjegon këtë fakt të zhvillime brenda Gjermanisë? Ma herët e thatë që medalja ka 2 pjesë. Okej. Në aspektin, po përshkruaj kështu, në aspektin politik,
normal se politika duhet të godet dikun në brez që të ketë pak përparësi të përfitoj diçka. Se për momentin nuk ka ndryshime politike vetëm në Gjermani, po ka ndryshime në Shtetet e Bashkimit Evropian, globalizëm e tjera. Edhe kjo ka qenë pak ndoshta ku politika dasht pak me reagu pak më ndryshe për shkak se dikush tjetër ka trokit ndjerë, ka prit për me marrë ndoshta. Po jena ma shumë, në qëtë aspekt. Po. Në Gjermani ka qenë një numër i madh për një ku, ka ardhur një numër i madh. Ashtu është rregulluar me kushtetut që po futet këto, është një procedurë që Gjermania... Pra nuk të arrestojnë, ata që kërkojnë azil nuk të arrestojnë. E ka me keqardhje ndoshta, ose nuk e di si ta them, është pjesë e këtij sistemi, e mundohet që ti integron në mënyrën sa më të mirë, por në aspektin e leje qëndrimit është shumë më rigoroze. Do të thotë duhet ta kesh një arsye pse do të vish këto. Është procedurë ligjore, duhet të verifikohet derisa të vjen një vendim. Dhe në këtë procesin e verifikimit, pala gjermane si sillet me këtë kontingjent njerëzish, me këta hallegji? Po, ndoshta të them që ka qenë një numër shumë i madh. Ka ndryshuar politikat sociale, trajtimet e tyre? Jo, pavarësisht politikës. Ne bojmë punën tonë, ashtu siç është më e mirë. Okej. Se është edhe pjesa humane, po të futesh këtu në shtet, është edhe humanizmi, nuk është vetëm pjesa ligjore, se njerëzit kanë halle që vinë. Kanë halle shumë të ndryshme, është pjesa aspekti social që duhet i menaxhoj me përkujdesje shumë të madhe, jo që ti maj ashtu paradush, po ka dhe rregullore, ka ligje, ka çana që duhet Gjermania e tregon, jo e buk në atë aspektin, ndoshta e shqyrton mirë landën sa i përket leje qëndrimit, nuk marrin vendime kështu të munduan të jenë shumë korrekt, edhe kjo po merr shumë kohë. Edhe marrja kohës së gjatë. Sa përafërsisht? Ka të ndryshme. Nuk më thënë, vish ka pas raste kur ka qenë numri shumë i madh, ka shkuar në 5-6 muaj, 7 muaj. Po nuk ka me vite, më thënë 3-4 vjet, 5 vjet. Ka pas edhe me vite. Edhe me vite. Ka pas edhe me vite. Është në ngarku, administrata o ngarku. Është edhe problem që të futesh në administratë në Gjermani për shkak të data, kanë një farë kriteri pak më të lartë, edhe kështu ka shku, o ngarku pak administrata, o rrit numri, dikur patem kanë problem edhe me banim, është mbush, edhe kështu që po dojnë pak ta rregullojnë, ta marrin një vendim që ta kenë një pjesë që ka mundësi. Çfarë pozicioni kanë shqiptarët të cilët vinë në Gjermani për azil? Në përgjithësi shtetet e Ballkanit kanë marrëveshje bilaterale me Gjermaninë, që janë shtetet me origjinë të sigurta, që ardhja, kërkim strehim për azil këtu është, do më thonë, nuk merret parasysh, pavarësisht situatës se si është atje. I kanë përfaqësi diplomatike në secilin shtet dhe kanë mundësi që të kontaktojnë, të marrin informata brenda një kohë shumë të shkurtë. Mirë, po prapë po kthehen te ajo pjesa humane. Nuk dëbohen me njëherë, por ka raste, po është procedurë që shkon pagat derisa të vjen te regjistrimi e shfrytëzojnë, domethënë e shfrytëzojnë çat aspektin në aspektin ekonomik, që marrin disa të ardhna edhe e shfrytëzojnë derisa të vjen një vendim. Përpara ka shku pak më gat, mirë, po secilën herë më shumë është shkurtu që ka mundësi që nuk i lojnë tashmas, ndoshta as nuk i transferojnë prej vendit ku është qendra për refugjat atje. Që në të ardhmen do t'i kthejnë, dhe bojnë nga vendi aty. Do më thonë shansat janë shumë të vogla edhe ka mundësi me pas edhe pasuja. Se është sistemi Eurodac që quhet, që është i instaluar në gjitha shtetet e Evropës, po saqërisht edhe në disa
shtetet e Ballkanit që kanë pretendim tash për Bashkimin Evropian, që kur i dëbojnë, atëherë i fusin sistem për një ku të cilët nuk mund të futen pastaj në Gjermani apo në që ka mundësi që nëse tenton të edhe një herë të vish, kur e vendos pasaportën, ka mundësi që ai shtet me ta shty edhe më shumë, me ta blloku, domethënë me ta ndalu edhe një kohë prap më gjatë. Këta njerëz të cilët vinë për azil, pavarësisht se përfundimi i tyre nuk është pozitiv, gjatë kohës së qëndrimit, çfarë të drejtash kanë? A punojnë, a kanë mundësi shkollimi, si trajtohen nga shteti? Po flasim për shtetet e Ballkanit, apo në përgjithësi? Po edhe në përgjithësi, po në veçanti fillojmë me aty ku dhëmb i shkon gjuha, domethënë për ne shqiptarët, për ne shqiptarët. Për një familje që mendon që do të fitojë një azil, po nuk e fiton, po gjatë kohës që është këtu, çfarë përfitimesh kanë, çfarë benefitesh? A kanë ndonjë ndihmesë financiare, a kanë ndonjë mundësi punësimi, po nëse i zën duke punuar, çfarë penalizime kanë e kështu me radhë? Shancat janë zero, shumë domethënë të vogla, apo absolut nuk kanë kurrfarë mundësi më për integrim. Ka qenë një kohë kur ka zgjatë procedura, e mrena qasaj kohe, kur ka zgjatë procedura, kanë fillu me gjetë një vend punim, e mbas të vend punimit kanë tentu mënyrë të punës që të integruan. Pra me një kontratë pune? Ka pas, ka rshit ndonjë rast, ku ka qenë ndonjë diçka pak ma... Që është trajtu pozitivisht? Mirë, po kohëve të fundit, epet një leje qëndrim që është e fundit, vetëm përkohësisht, që çdo ditë, çdo moment ki mundësi mu dëbu. Leja e punës nuk ka mundësi, është pothuajse e pamundur. Që edhe nëse ki e gjan një vend punim, e bën një kërkesë, është shumë e pamundur që t'i jepet leja punës. Edhe zgjatja e kësaj e këtij leje qëndrimi është shpesh herë në pikë pyetje. Derisa të vjen vendimi që të dëbohet. Domethënë, shancat janë tepër, ama shumë të këqija. Gjatë kohës, fëmijët e këtyre njerëzve që pretendojnë të fitojnë azilin, i shkollon dikush, merret dikush me këto procese? Kur futesh në Gjermani, e lajmërohesh, regjistrohesh në Gjermani, shkolla është e detyrueshme. Domethënë që fëmia duhet të shkojë. Shërbimi mjekësor. Po, sa të rish, për një kohë do ta merret asistencën sociale dhe je i siguruar. Mirë po, mvaret edhe pe sigurimit shëndetësor. Ka disa smundje që vinë, që kanë raste që vinë edhe për shkaqe shëndetësore. Po nuk do të thotë që ti je i siguruar, e ke një sigurim shëndetësor. Nuk do të thotë që shteti do të mbulojë të gjitha. Pra është i limituar. Po. Do të thotë. Deri në çfarë shifrash janë? Shifra nuk më i më dhonë, por aty ku punojone është reparti i shëndetësisë që kontrollon shëndetin regional, edhe nëse ka një smuje akuta, po kronike, po supozojmë, e verifikohet si ki hinë Gjermani, ajo duhet të shërtohet në repartin aty të kontrollit shëndetësor, sa kushton, si janë masat, për çfarë arsye, nëse janë kostot të mëdha, edhe këta marrin masa. Do të thotë nuk shkon, nuk mundën po ashtu që të vi edhe të të mshërohen se në futa në Gjermani. Ka komplikacione shumë të mëdha. Domethënë kërkojnë spari një shkresë për shka po bëhen që kjo e kontrollojnë se ka mjek, është reparti që kontrollon. Edhe merren masat edhe tani merret një vendim. Se si shkojnë. Po, apet është ajo pjesa humane, ku Gjermanët tek pjesa humane, duke marrë parasysh si je menaxher në këtë institucion të rëndësishëm, si e ndjer brenda kur ke parë që i është refuzuar një familje shqiptare dhe i ka ardhur momenti që dëbohet nga Gjermania?
Thëmë drejten, unë shumë pak kom pas raste me shqiptar. Shumë kom pas pak, se ka shumë pak. Pjesa ma madhe ka qenë nga Serbia, nga Macedonia. Po, ka Macedonia, ka pas disa raste që në minoritete me ka ardhë keq. Me ka ardhë keq, se sigurisht se ti kur ki punë me njerëz, ti spore fillon një besim. Reciprok. Besimi rritet atër ne varet farhalle kanë njerëz, është ajo pjesa që ja afron ndihmën këqyrmin i mu për mu avancu, mu integru. Kur është që niset një rrugë dhe nalet, sigurisht që një është keq. Po, jam një keq, kështu emocionalisht ka raste ku jam një keq, pavarësisht edhe jo vetëm shqiptar, po ka raste kur janë debu, se ne nuk i dim, sa është pjesë krejtë një stafi tjetër që i kryjnë ato procedura, ne nuk është qashtu e rregulluar me rregullore, që ne nuk i dim se nuk përfshiheni. Jo, parafërsisht në aspektin sa i përket procedurës mu mi kuptu, se ja u bëj me dije, mirë po nuk e dim kur merret vendimi. Sa të banë krejt masat në tjera, është repart tjetër, është një instancë më lartë, është një repart tjetër që janë pak më rigoroz, edhe ashtu është sistemi që na nuk i dim se kur ndodhin këto gjona. Po është të dhemshme. Kam pas rast vendeve tjera që e vështirë, mirë po. Kur u bë liberalizimi për shtetasit nga Macedonia, kishte telashe Bashkimi Evropian me fluksin e madh të refugjatëve, të cilët vinin faktikisht për motive të azilit. Por me liberalizimin në Kosovë, çfarë ndodhi? E kundërta. Kosova ka prit gjatë, ka pas padrejtësi shumë të mëdha, ka qenë përgatitur për liberalizim, po ju shtyja ashtu. Ka pas ndonjë rast që ka keq përdorur këtë mundësi që kanë ardhur? Ka raste, ama ka shumë pak. Ka shumë pak. Sidomos në aspektin ku jemi na aty në Landkreis Tübingenit, rrethinën e Tübingenit, ka shumë pak nga Kosova. Shumë pak. Numri është shumë i vogël. Do të thonë, ka raste kur më kanë tregu, ama janë raste shumë të vogla, shumë pak. Ndoshta kjo shpjegon për faktin që ata që kanë patur ndërmend të vinë të punojnë, të integrohen, kanë ardhur. Ata që vinë tani vinë si turista. Qashtu. Po Kosovës ju dha mundësia, ka qenë ajo kontrata që në nënshkrujti për rregulloren që sot e kësaj dite vinë për punësim. Gjermania ka avancu pak ligjin, filloi edhe që të merr stafet të ndryshme, në drejtimet të ndryshme. Mirë po ta është qeveria re ka reduktu numrin për 50.000, ka qitë do me bo 25.000 në vit, edhe kërkesat janë shumë të mëdha, sidomos për Kosovë ka pas numër shumë të madh që kanë ardhur këto. Që kanë përfituar studentë, mjekë, profesionalistë ndryshëm, zanatlitë ndryshëm. Zbut kështu byrokratia në Gjermani dhe kanë përfituar. Nga komunikimi që ke me kolegët, si e vren atmosferën, i kanë rap pishman që e kanë bërë këtë, do thoja, liberalizim për shqiptarët e Kosovës, duke u krijuar mundësinë që të vinë shumë punëtor, sa janë të kënaqur me profesionalizmin, me punën që ata bëjnë, këta të fundit që kanë ardhur? Thëmë drejtën, kryesha në BAMF, në procedurët e azilit kër kam punu, aty ka qenë një staf, kam punu me një pjesë të ekipit shumë të avancuar, shumë të lartë, edhe ka qenë tema atëherë ka pas, një numër ka qenë pak më e madh për Kosovë, edhe kanë qenë skeptikë në fillim? Në fillim, o kanë që atër 2015 kur filluan me ardhë, po nuk e sot e kësaj dite nuk e kam kuptu se si erdhe ajo valë edhe o këthy, çka ka ndodhë, u diskutu shumë, atë kishim debate dhe mbledhje që u diskutojshin, edhe e këthejshin kështu me plot kuptimin e fjallë, që shumë e pa drejt, do më thonë Kosova e meriton një sistem ose një procedurë të rregull që njerëz të vinë këtu të punojnë.
qoftë punë sezonale, qoftë përhershme. Ju vike shumë keq, kur i shishin... Po më vjen mirë. Kjo më bëj kjo mundi kështu krenar, se punojnë. Njerëzit shqiptarët punojnë. E kanë mundësi që thuajnë çdo gjë me rregullu. Vetëm në rajonin e Baden-Württembergut ishin mbi 50 mjek shqiptar. Pastaj staf tjetër si teknik dhe motra medicinale kishte edhe më shumë, por specialist, bile disa prej tyre ishin edhe udhëheqës të reparteve, drejtorë të spitaleve, që janë fasionuar me suksesin e tyre. Disa prej tyre i kanë prezentuar, disa të tjerë do t'i prezentojmë në kuadër të Original Show. Janë këto një lidhje dhe një ndërtim i imazhi pozitiv në përgjithësi për neve si popull tek gjermanët? Po sigurisht. Unë thash edhe më herët nuk gjeneratat tjera kanë kohë sukses në gjitha sferat. Sidomos Gjermania ka pas shumë nevojë për edhe në aspektin shëndetësor, kanë ardhur mjek, janë avancu një pjesë, ka edhe që janë kthy, sigurisht që është pjesa e inteligjencës, kur futet në një pjesë, kur kjo kanë tregu sukses, kanë qenë shumë të aftë, kanë marrë pozicione shumë të mira, udhëheqëse, reportesh, sigurisht se është për Gjermaninë ka qenë sukses shumë i madh. Tani kemi dy vatra tejet, do thoja, të ndjeshme, krizash, luftrash, të cilët vinë refugjat nga andej, Ukraina dhe Palestina. Ka dallim në trajtimin e tyre nga Gjermania? Po, ka dallim. Ukraina, sidomos refugjat për Ukrainës, nuk po i quajnë atë aspektin refugjat, po Ukraina ka qenë, do më thonë, e avancuar në disa kontrata me Bashkimin Evropian. Po. Ka pas edhe liberalizimin e vizave. Edhe ardhja tyne këtu, do më thonë, automatikisht nuk kanë kalu në procedurë të azilit. Okay. Vetëm ka qenë ndonjë rast shumë i rrallë, ku kemi dyshu që nuk janë nga Ukraina, se duhet mu identifiku personi, do më thonë, duhet me pas një dokumentat rregullt i shtetit që vjen. Pra ka instrumente shumë të lehta për integrimin e tyre në... Po, ka qenë direkt, do më thonë, kanë përfitu mbështetje direkte, ka qenë, Ukraina s'ka pas procedurë të azilit, do më thonë, kanë ardhur këtu dhe kanë përfitu statusin për njëherë, kanë pas, kush ka qenë një avancun, kanë jovgjuan, ka fillu edhe punën, kanë pas të drejt punë, kanë fillu kurset gjermane. Kurse... Sa është numri i tyre deri tani përafërsisht? Është vështirë në Gjermani, me thonë, ndoshta kalon 1 milion që kanë ardhur që nga lufta. Po, janë edhe janë kthy shumë, lëvizin, shkojnë. Po, edhe Gjermania tash ka fillu pak ka shumë, janë bërë 2-3 vite, po fillon pak të merr pak mosa, pak më ndryshme edhe ndaj tyne, që duhet ta gjojnë veten edhe është një pjesë që ka kry kurse këto, flasin gjermanisht, tash po fillon pak edhe në aspektin për punësim. Po me palestinezat? Me palestinezën është pak ma vështirë. Ka procedura ma rigoroze? Po, është procedurë, ajo me njerë kalon në procedurë të azilit, se duhet të bëhet edhe verifikimi identitetit se nga vinë, është pak ma ndryshe. Në momentin ku verifikohet që ai është një palestinez, i pranohet azili? është procedurë pak ma rrept. është pak ma rrept. Ka që janë procedura la nuk ju ka aprovu, ka disave që ju ka aprovu, ama janë procedurë. Shumica janë në procedurë. Do kalojmë tani tek informacionet që ne dim, por që natyrisht ju i keni në duar më shumë se gjithë të tjerë që janë të interesuar, për ata të cilët dëshirojnë të vinë të punojnë në Gjermani. Sot Gjermania është më prag
benefiteve të tyre personale për të ndërtuar një jetë këtu në Gjermani, për shembull të një profesionalisti nga Kosova apo Shqipëria? Po, ashtu e do në Gjermani, ashtu po ka dëshirë që ka njerëz të profesionalista që kanë kvalitet, kanë dëshirë të ruajnë këtë sistem që kanë social, nuk po kanë dëshirë që... Në cilat raste, për shembull, nuk përfiton një person, një kërkesë për të ardhur këtu në Gjermani për të filluar punë? Kur mund të përjashtohet nga e drejta e tij? Po janë nivele të ndryshme, tash i kanë kategorizuar se si mund të vish, ose mund të vish në atë aspektin që ta kesh një kontratë pune përmes një firme apo aty ku vish, ose ti jesh i kvalifikuar ose ti jesh profesionalist. Janë kategori të cilën ti dush ta dish ku e gjikish veten. I kanë lehtësuar procedurat, edhe pse është e ngarkuar, se ka kërkesa shumë të mëdha. Kërkesat e mëdha ngadalsojnë procesin. S'ka staf personal shumë të vogël, kërkesat janë shumë të mëdha, edhe Gjermania i verifikon, i kontrollon me përpikri, me detaje. Ashtu është sistemi këtu. Do të thonë, mbikëqyrja data këtu është... Pra, vonimi në përgjigjen e tyre nuk do thotë që do të jetë një refuzim apo që nuk kanë nevojë për atë kontingjent, apo jo? Jo, nëse ti plotson kriteret, atë sigurisht se do të aprovohet, po duhet plotësohen kriteret. Në cilat fusha aktualisht Gjermania ka më tepër nevojë? Sipas informacioneve që posedoni. Po sigurisht për momentin është ka në përgjithësi në shumë fusha, për momentin është pjesa çka unë kam dëgju elektrik lypin shumë. Po. Ka pjesa mekanike çka është. Po që është puna e shoferave? Shoferat kanë ndoshta më e përsi, më se sa vet akademikat, Nëse ke një patent shoferi të një kamioni, direkt merr një vizë me sa i di, Po është dhe ajo duhet i nënshtrohesh një procedurë. Natyrisht, po, e thash pak me shaka. Kosova pat punu shumë në aspektin për me pranu letë kerëve për të njohur nga Gjermania. Edhe rregulloria është në fuqi. Mirë po, këtu me marrë një leje për veturë kushton shumë. Edhe pse ka të huj, e jenë në procedurë, apo ka një vendime, ka një leje qëndrim këtu, për me marrë lejen për një, po supozojmë, për autobus, kushton shumë. E ka në Kosovë, që i kanë. Për shofer autobus dhe kamiona, janë shumë të kërkuar në Gjermani. Këtu ka mungesë personelit shumë. Po. Dhe tash të jau kanë lecu pak procedurën, vinë, po i nënshtrohen prapë një regulorë këto, për në aspektin për vozitin autobusa këto, i nënshtrohen një farë procedurë këto, por pëjgjojnë vetën edhe po avancuan shumë shpejt edhe kanë gjetë vetën edhe shofera. Nuk e di sa jam i sakt, po lexova diku në një portal, pavarësisht se je shofer i autobusit urban, nuk është domosdoshmërisht ta njohësh gjermanishten. Jo. Vetëm të kesh patentën e shoferit për autobus dhe do punësosh direkt. Po kanë vë shumë lehtësime, se po kanë shumë nevojë, Ka edhe ne kom lexu një firmë diku ka Nordrhein-Westfalen atje që ka bërë mos që dikon 50-60 punëtor nga Kosova ka marrë dhe tash ka stabilizuar edhe komunikacionin atje me një pjesë të madhe të stafit prej Kosovës, më në një kohë shumë të shkurt, ka rritë përmes konsulatës që ta avancoj shpejt, ka shku procedura në mënyrë të rregull shumë shpejt edhe ka pru një pjesë diku 50, edhe ka kriju një stabilitet atje. Një nga Kosova që përmbush kriteret për marrjen e një vize pune, ajo vizë jepet fillimisht 1 vjet apo 2 vjet?
Për rregulloren që është? Po, aktualisht. Normal, ja, ka mundësi tash për mbarën edhe prej kontratave, mbarët edhe prej kriterjeve aty, se po ka dhe shumë, ka pas edhe Apo duhet çdo një vit të rinovohet? Duhet më rinovu. Okay. Ka pas edhe pa rregullsi, ta them të drejtën, ka pa rregullsi. Ka pas kontrata që i kanë pru, s'ka pas punë, ka pas kontrata që i kanë lanë. Këtu janë disa obligime që kur e merr një kontratë, vjen në Gjermani, fillon punën, janë disa sigurime që duhet patjetër me i pagu, si punëmarrësi, si punëdhënësi, se nëse ti e ndërpren kontratën, nuk i pagun, automatikisht penalizosh, hyn në borxhe dhe duhet me i përcjellë edhe kur shkan për ka të drejtë të ndryshoj vendin e punës nëse brenda një... Po, aty është pikërisht aty do është me dalë. Ka raste kur mas një periudhe 2-3 mujore ka ndërprer punën, kurse kontrata ka qenë plot fuqishme, ka premtu se ku ta dijone, edhe o rrit numri i këtyne pakënaqësive, kanë marrë tani masa pak më të rrepta, tash për mbikëqyrjen më rrept, po kanë dëshirë që të jenë se po rritet numri që ty në probleme... Pra mos të eksploatohet fuqia punëtore, për shteti të survejoj. Ta ruajnë edhe këta, po. Si përmarrësit. Sigurisht. Që mos të keq përdorin, po. Ashtu, edhe tani mbaret edhe pi kontrata, mbaret edhe sa serioze janë kontratat. Që mos të jenë vetëm formale, po, edhe në terren praktik. Edhe sa ma serioze, aq ma plot fuqishme, aq ma të tjetë edhe këta sigurisht edhe personeli këtu ka lëshime aty që ja vazhdojnë një vit, ndoshta nuk ju nxerrin shumë të lashe kur vinë mi vazhdu herën tjetër, nësi ka plotsu të gjitha, i kanë pagesat, ka shku shumë mirë, ato që janë si pe punëdhënësit, por punëmarrësit që janë pagu sigurimet shëndetësore, sigurimet sociale, taksat janë shkruar në mënyrë të rregullt, kërkush nuk pengon vazhdimin. Po nëse ka pengesa, atër nalet duhet më verifiku. Ku qëndron problemi, kush e ka fajin. Të gjithë janë sistem, këta janë të kyqën sistem, kanë mundësi me i pa. Edhe këtu janë disa ngatresat që po egzagerohen. Vizat e para të punës natyrisht merren në vendin e origjinës dhe më pas rinovohen në vendet ku punojnë, në landet ku janë. Përfaqësia diplomatike, është ambasada, konzulatat atje, ajo e vendos. Dhe pastaj viti i dytë, i tretë me radhë, kështu derisa të marrin vizën e përhershme, nuk kanë nevojë më të shkojnë në këtë përfaqësi. Po është procedurë rregull, se ti kur aplikon në aspektin për me ardhur për një leje qëndrimit afatgjatë, domethënë shteti të verifikon një herë. Këqyr është centrala në Bonn, edhe kalon është gjithmonë me Ministria e Punëve të Jashtme. Këto rregulla janë të gjitha për gjitha landet, janë të gjitha njësoj, janë kritere. Kritere rigoroze që gjermanët nuk ka mundësi tjetër. Janë të kyçne, është sistemi aq special që nuk ka mundësi me... Ka, ndoshta në lëshim, ama janë që është e njëjtë. Edhe ka shkan njërë, kur ka leje qëndrim afatgjatë në Gjermani, duhet të verifikohet ma gjatë. Nuk është Berlini pak më liberal në këtë drejtim? Po, është pak më liberal. Është më liberal. Bayerni është më Bayerni, Baden-Württembergi. Janë më strikt? Po, janë më strikt. Në përgjithësi, jo vetëm këto, të gjitha, si gjukatat, si të gjitha, këto dy atë janë shumë rigoroze. Tamam gjerman. Po. Është ashtu punojnë, ashtu e majnë, edhe ka lëshime. Mirë, tani do të bëj një pyetje kështu dhe më përgjigj sinqerisht. Ky trend dhe kjo mundësi që ju dha shqiptarëve në përgjithësi, jo vetëm në Kosovës, por kudo ku janë gjitha trevat, pra që të kenë mundësi të aplikojnë për vizë pune dhe të punësojnë në Gjermani, ka ulur ndjeshëm kërkesën e martesave të shqiptarëve me plaka gjermane? Nuk e di si ka qenë përpara, vetëm kjo është bënë një trend, kështu pak si me shaka, ashtu kam dëgjuar edhe unë, po tash është rrit numri, na jena bë si komunitet tash jena shumë i madh, pak më i fuqishëm, edhe thëm drejtën është kënaqësi edhe
kinë edhe martesa, ka dhe vende ku po takuan tashin edhe rrjetet sociale. Përpara ndoshta ka qenë pak më ndryshe, sidomos. Edhe shumë vajza gjermane po dinë shqip tani, kanë mësuar të komunikojnë shqip. Sidomos, kohën sigurisht në gjeneratat pak më ndryshe, ka qenë shumë vështirë për me marrë leje qëndrim. Edhe kanë pas një pjesë, është dashur ndoshta. E kanë shikuar si një mundësi të vetme. Po. E tash është edhe në aspektin humoristik, kjo është rrit. Ndoshta ka pas në ai rast pak më ndryshe, ama tash të them të drejtën, është kënaqësi me pa. Rinia është fantastike. Okej, do kalojmë përsëri te hapësira publicitare dhe do kalojmë pastaj tek pjesa e tretë dhe e fundit e bisedës sonë tepër të këndshme. Ti ndjekim. Përjetoni rahatin e vërtet me kondicionerët inverterët të serisë Gentle Cool, tani me zbritje të jashtëzakonshme. Mos e lini këtë mundësi t'ju ikë. Vizitoni dyqanet tona në Pejë dhe në Prishtinë. Porosisni tani online. Mbajini shtëpinë tuaj të freskët gjatë verës dhe të ngrohtë në dimër. Bruno është zgjedhja ideale për ju. Adheu në zemër natyrisht është të çdo margjimtar kudo në përbot. Formati më i ri televizionit TVR, Adheu në zemër ka për qëllim që t'ju ofroj pikërisht të fëmijëve të margjimtarëve tanë të moshës 6 dhe në 12 vjeç një hapësirë televizive për të shpalosur talentin e tyre në fushën e recitimit. Pra yjet e recitimit nga diaspora. Të gjithë ju të nderuar prindër që keni pikasur talent tek fëmijët tuaj në fushën e recitimit, ose vetë ju dëshironin që fëmijët tuaj të jenë personazhe në këtë format televiziv, atëherë mund të aplikoni në faqen tonë në Facebook Televizioni TVR. Dërgoni aty të dhënat tuaja si emrin, mbiemri, një numër kontakti dhe gjithashtu edhe një video të kandidatit apo kandidates me një recitim të një vjershe. Vjershat apo poezitë duhet të jenë me përmbajtje për Adheun. Ju mirëpresim. Kantier Gjigan. Angazhim dhe përgjegjësi. Qindra shqiptar të punësuar në këtë kompani. Reka Kompani, me pronar vëllezërit e Reka, lider në fushën e ndërtimit në Belgjik. Rikthehemi në studio sërish me Agim Isenin. Është menaxher për integrim këtu në Baden-Württemberg. Më trego te procesit e integrimeve, organizimi i bashkëdhetarëve tanë, të cilët tradicionalisht janë të organizuar në shoqata, të cilët kanë kontribuar edhe në çështjet historike, vendimarrëse, do thoja, humanitare gjatë luftës, pas luftës, tashma si janë të organizuar bashkëdhetarët tanë, të kënaq niveli i tyre e organizimit, apo ndoshta ne shqiptarët në përgjithësi e kemi këtë sindromin
vetëm kur I kemi punët shumë ngusht, dim të bëhemi bashkë. Kur jemi mirë, distancohemi nga njëri tjetri. Mund të them që unë personalisht marr pjesë në disa aktivitete kur ka, po si thash edhe më herët, organizimet këtu bëhen në mënyrë pak mënyrë grupore, mënyrë pak si vetanake, po jo në atë aspektin shtetënor. Ka ndoshta ndonjëherë ku ka organizu shteti diçka, por shumë rrallë. Vrehet prania shtetërore nëpërmjet kontributit të përfaqësive diplomatike si përmarrjeve të ndryshme këto kohëve të fundit, apo ende është I pamjaftueshëm sipas jush? Unë thëmë drejten nuk kam marrë shumë pjesë. Ka raste ku kam marrë pjesë, por jo dhe shumë, por I përcjelli. Ka raste kohëve të fundit, po shoh që ka raste ku po marrin pjesë, po ka raste ku I bojnë vetëm mërgjimtarë tu në mënyrë të organizuar, edhe marrin programin të ndryshme, është kënaqësi me I pa, bojnë muzikë, me aktivitete të ndryshme sportive, kulturore, po. Por ka raste që janë të ftune edhe disa prej sa I përket aspektit shtetënor, ka dhe musafir nga të ndryshëm, mirë po unë nuk, aty ku kam qenë, nuk ka pas ku me ditë sa. Për të përfshirë dhe për të ndjerë vetën komod të ke fundit. Sa I ndjerë komod në proceset e fundit të vendimarrjes për zgjedhjet në Kosovë ku përfshi diaspora dha votën e vet? Sa të kënaqi ky fakt apo kjo arritje? Po, është kënaqësi që është një mision që quhet edhe ne jemi Kosovë. Dhe pjesë e rëndësishme bile, jo vetëm Kosovë, po shumë e rëndësishme. Është kënaqësi. Është kënaqësi që unë thash duhet t'i ruajmë disa gjëra edhe na. Kur shtetet e tjera bojnë, duhet ta bëjmë edhe na. Pavarësisht pastaj se sa na kënaq realiteti aktual në Kosovë apo jo. Këto janë procese. Shkojnë, vinë, por Kosova do të jetë kosovarëve, edhe unë e shoh që ka qenë shumë mirë. Duhet të avancohet ky sistem sa më mirë, sa I përket votës, që ka edhe kritik që nuk kanë dëshirë që për shembull diaspora mos të votojë. Unë e shoh që është drejt e secilit kur ne posedojmë në shtetësinë e shtetit, kite drejt votë, duhet ta jepish votën, është legjitime ajo. Mirë po, unë ndihmë jam kam dëshirë që ky sistem të avancohet shumë mirë. E shkëpus thënien, ndër të tjera që the Kosova është dhe do të jetë e kosovarëve. Ky termi kosovar ka të bëjë me kombin kosovar apo të shpëtoj kështu si term? Jo, të them drejt nuk e thash në atë aspekt. Jo, që t'jemi të qartë, sepse mund të keq kuptohemi për shikuesit se për shembull nëse nga gjua televizive I themi kosovar, dikush edhe thotë nuk jemi kosovar, po jemi shqiptar të Kosovës. Po, në aspektin kombëtar. Po. Unë e thash në atë aspektin që ke çështja votës. Okej. Domethënë ju dediku posaçërisht Kosovës. Ishte çështja e zgjedhjeve. Për atë arsye thash Kosova është e kam të qartë, u qartësua. Si kam, këto është duhet ndoshta me kanë një specialist shumë I fortë. Me fol për këtë temë që është populizuar, është bën shumë. Po nuk është çështje e specialistëve, është çështje e ndjesisë tek e fundit e gjeneratave të cilët kanë sakrifikuar për këto arritje, por edhe gjeneratat e pas luftës, sa I ndjen veten shqiptarët e Kosovës, por edhe kosovarë në të njëjtën kohë si vetë quhen, një pjesë. Po na pjesa, tash po flas për çka jetojmë në Kosovë, ne kemi pas një regjim shumë të vështirë. Edhe kemi pas anër Shqipërinë. Po. Me kalimin e kohës tash kemi Kosova është shtet. Përpara na kemi ndi Kosovën, e kemi pas një anër për Shqipërinë.
Dhe tashti me kalimin e kohës tash edhe pak më herët që dëshira e madhe, ëndra jon, është që t'jemi të gjithë një vend dhe ta kemi një shtet që quhet Shqiptari. Bën pjesë në grupin e atyre bashkëdhetarëve të cilët mendojnë që Kosova shteti pavarur, siç është tani, është një projekt i përkohshëm dhe kalimtar deri tek bashkimi i shqiptarëve? Ka mundësi dhe unë jam idhëtar që ne do të shkrijim të jetë një Shqipëri e madhe edhe t'jemi apo një Shqipëri natyrale. Që t'i kemi atje kufit ku i kishim. Dhe ku jemi tek Shqipëria, shumë gjerman faktikisht po shkojnë në Shqipëri për pushime, po shkojnë në Shqipëri të prekin nga afër realitetin apo dhe informacionet që marrin nga media gjermane e vizitojnë Shqipërinë turistike. Sa ke marrë feedbackun e atyre që kanë qenë në Shqipëri dhe atë gëzon ty ky fakt? Me pjesën që kam pas bisedë, me ata që kanë qenë në pushime, qoftë në aspektin e bizneseve, kanë qenë kështu të mahnitën. Shqipëria po zhvillohet shumë, edhe po shpresoj një të ardhme jo shumë të lartë, që t'jetë destinacioni i parë në Evropë, sa i përket turizmit. Kështu unë mendoj, edhe nuk ka me ka ndryshe, edhe gjenerata, se si cila gjenerata e kundërshton tjetrën, kështu gjeneratat i kena shumë të mira, të thash edhe ma herët, edukata duhet të jetë shumë e mirë, që nuk do të shkojnë shumë gjatë, ta kemi një sistem shumë stabil, një ekonomi stabile, që sigurisht edhe besoj që Shqipëria do t'jenë e mvarë vetëm për turizmit. Dëshiroj të ndaj edhe me shikuesit në vazhdon e kësaj që sapo thatë. Sot duke pi kafe, e kam postuar edhe në rrjetet e mia sociale, më bëri shumë përshtypje sjellja e një kamerieri, një djalë të ri gjerman, i cili ndër të tjera më pyeti se nga jam. I thash jam nga Shqipëria dhe Kosova. Kur më solli macchiaton, më solli edhe një çokoladë. Anash, ta këtë e ke nga unë si shenjë respekti dhe mirënjohje për mikpritjen e mrekullueshme që kam ndjerë nga shqiptarët në Shqipëri dhe në Kosovë. Po, ajo është një shembull shumë i mirë. Është e vërtetë se janë me të vërtetë shumë të kënaqur me mikpritjen atje, edhe ne jemi mikprica, në përgjithësi. Ku jemi te mikprica, sa janë relacionet përtej punës, anës profesionale me gjermanët? Keni ftesa në shtëpi këtu, shkoni te këta, ditëlindje, martesa, dasma, ngushëllime? Po, tash unë kam 5 vitet që jam punë aty. Tash kam, edhe unë kam një rreth shumë të mirë aty, kam kriju një rreth me të vërtet me gjerman, po thuaj se aty ku punoj nuk kam asnjë nga Kosova, as nga Shqipëria. E kam një miqësi tepër të mirë, si në aspektin politik, si në aspektin shoqëror të bizneseve, dhe kam qenë, jam i ftuar shpesh ka pas edhe mbrëmje, ka pas edhe politike, ka pas po ashtu lloj ftesash. Kam pas ftesa që kanë qenë ndoshta edhe prej nga qeveria gjermane, kam qenë i ftuar personalisht aty, edhe jam ndi më të vërtet shumë mirë. Edhe kur jam prezentu se kush jam, ka qenë pra ta një befasi, për mu një kënaqësi, kemi shkëmby ide, jenë kanë më të vërtet kënaqur, janë shumë kënaqur. Unë të them të drejtën, aty ku punoj, e një veten shumë komod, shumë rat, asnjëherë, deri me tani, nuk jam një i diskriminuar. Jo vetëm i diskriminuar, por çfarë merr mendja, në vitin 2027 këta gjermanët janë të gatshëm t'i pranojnë shqiptarët si në familjen e tyre të Bashkimit Evropian, siç turmbetohet në lajme të ndryshme, ndoshta edhe për konsume, ndoshta pak elektorale, po pastaj
ndoshta edhe të vërteta, por ju që jeni pjesë e sistemet shtetëror këtu në Gjermani, ndërmjet kolegëve, si i shohin ata shqiptarët? I shohin me të dinjitetshëm, të barabartë, që të jenë pjesë e kësaj familje? Po ndoshta para disa viteve kanë pas një mendim pak më ndryshe, me kalimin e kohës së shohin edhe ata se gjonat po ecin shumë mirë. Okay. Edhe Shqipëria është avancu shumë në aspektin ndërkombëtar. Ju e keni pa kohëve të fundit ka pas organizime që ka ftu lider botnor, kjo është kënaqësi, do thotë ka kriju një stabilitet si ekonomik, si politik, si sigurisë. Edhe kohëve në fundit e fatë, kryeministri e festoi yllin, edhe shpresoj që në të ardhmet shumë të afërt Shqipëria do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, edhe kështu flitet edhe ndoshta edhe mas perdeve, po shpresoj që shumë shpejt Shqipëria do të jetë kandidati i arshëm. Në 2027 shpresoj do të jetë marrë në Bashkimin Evropian. Atëherë me këtë shpresë dhe me dëshirë tonën, po evoluosim këtë bisedë tonë shumë të këndshme, që besoj se ka qenë e këndshme edhe për shikuesit tanë. I nderuar, ishte kënaqësi që ju kisha në këtë edicion. Shpresoj se do të takohemi sërish edhe në ndonjë moment tjetër të rëndësishëm për të biseduar edhe për sferën e integrimit, por edhe për pikpamjet tuaja në sferën politike, qoftë të shqiptarëve, të avancimit të tyre, duke marrë gjithmonë referencat tuaja që keni mbaruar studimet këtu në një nga universitetet prestigjioze gjermane për politikë, për shkencat politike edhe për gjuhën gjermane, apo jo? Po. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi. Atëherë të dashur teleshikues, këtu ne e përfundojmë, deri në takimin e ardhshëm, mirupafshim.